Festat e nëntorit kanë ardhur me një atmosferë ndryshe në shtëpinë e fëmijës, 6 deri në 16 vjeç, të cilët kanë organizuar këngë dhe valle. Drejtori Gëzim Mahmutaj shprehet se në ditën e vijim do të ketë përsëri aktivitete të organizuara nga këta fëmijë. Atëherë në kuadrin e këtij muaji festiv, ne si institucion vazhdimisht organizojmë programe, por me tematikë të caktuar, në këtë muaj u fokusuam tek festat e pavarësisë dhe qlirimit, të cilat në gjykimin tim janë më të rëndësishme në formimin patriotik të këtyre fëmijëve, por është merit e tyre sepse janë vetë aktorë të këtyre festave, pjesëmarrë të këto festa, aktorë të shfaqjeve të tyre, dhe ne mendoj gëzojmë atë satisfaksionin që na jep edhe puna jonë të gjithëve këtyre. Padyshim, ne kemi filluar dhe aktivitetet e këtij muaji që ditën e datën 26 ku ishim në qytetin e Krujës, bëmë një vizitë me gjithë fëmijët në muzeun e Gjergjasorit Skënderbeut në kuadrin edhe të vitit të Skënderbeut. Atje ishim të ftuar edhe nga një shkollë e Krujës, e cila organizon një aktivitet festiv si gati si Kyoni. Debutuam dhe ne me një dy ndërhyrje tona. Na pritën, u kënaqën fëmijët, vizituam muzeun dhe tash në vazhdimsin sot thoshte jemi në institucionin ton ku fëmijët vetë aktor, vetë protagonist, po gëzojnë, festojnë, gjatë që shërbenë, ndoshta edhe dukimit të tyre, dhe në ditë të vazhdim, prapë do të kemi aktivitete të planifikuara nga si masi plani që ne operojmë. Vijet e re fare qartë se këta femi janë mjaft të entuziasmuar dhe të emocionuar për këto aktivitete që organizojnë dhe si që shprehet drejtori Mahmutaj, këta femi janë aktor të vërtetë.